Jemi në një rubrikë shumë interesante, që do t'a quanim rubrika e degustimit. Uaxhxhaxha, të lutem, hajde në studio, ndërkohë që shoqëron banda. Jemi në lojën e degustimit, zoti Shehi, që do të thotë, duke qenë se ne këtu në Why Not jemi alegro, jemi për qejf, jemi emision i qejfit dhe i sjellim në qejf gjithmonë ftuarit. Me radhë të gjithë këtë lloj degustimi jo, kanë bërgëzuar. Me radhë të gjithë kemi bërgëzuar, kemi patur dhe shampanja, e kemi bërë dhe me shoca me tek, nuk e themi do temi se e kemi publicitet pastaj. Po e kupton vetë. Dhe kësaj radhe menduam, duke qënë se ju jeni një sommelier gjithashtu, edhe unë gjithashtu jam një sommeliere, menduam që këtu kemi disa versione të ndryshme të rakis tradicionale shqiptare, dhe do e provojmë pak nga se cila gotë dhe ju do na thoni se çfarë rakie është konkretisht. Për shembull, me këtë do ta nisësh të parën që ta provojmë shije. Po i marrim me rrëm? Ja, me këtë, ja gëzuar. Ja gëzuar. E provojmë si shije. Kjo që ka janë bëllirë, kjo si pun likeri. Po, fix, kjo është si pun likeri, po në fakt është raki me mjalt me kanel. Po dhe regjia po thote, si liker, si liker. Një para punë. E pare, ja e dyta. Ja gëzuar. E mirë që e ka po. E mirë që... Puna është që... To të gjitha jenë... Më duke se kjo është ajo... Dhe jetë ashtu o mani e gjë t'ilës, të mund, po. Nuk e ti duhet me provu këto tjera që ta kuptoj diferencët. Ha, njerë. Kjo është raki i kumbullit. Raki kumbla, i gjetim? Ja. Direkte. Kjo do jetë raki thane, i gjetë tjilë. Raki thane, kjo kumbla, mund të më thuar sa gradësh? E diktove do të? Kjo është bërë... Edhe kjo do e ke bërë me shumë me lëkurë, arrëshe me nga atos. Kjo fundit më duket... E fundit është whisky. O? Mjeshe. Kur e le filo umë dhe shije nërë. I madhi dashej! Kjo është me moshë, njeri i kodë do t'i pia, të shi do i degustoj vetëm. Pa, pa, pa. Pa, pa! Shugje, kjo është punë. Por gjitha thash, është një fush që vëndë jonë mund të bëjmë. Disa gjëra mund më si bëjmë kurë, s'kena për të bëjmë. Duke qënë se të gjithë shqiptarët jemi popull qeflije dhe... Jo, është një lojë, si me thënë, është zakonore në Shqipëri, e pinë dasëm, e pinë vdekje, e pinë ditë lindje, e pinë... Dhe me thënë... E pinë gjithandej...